Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Unë disa herë kam folë edhe për emërtimet. Po? Si asë një në gjanë që ne nuk e heqë rajën nga e kalumja. Kja është kamullja jo në ma e qudishme në botë. Për çfarë keni fjallën kësaj radhe? Po, të gjitha emërtimet që janë bunë në kohë komunizmit, janë emërtimet pa kuptim ta. Konkretisht? Për shemëll, unë për e japë të një shkodës, një gjeni. Gjeni të vetë që ka ditë që dhe në teatër, asë kur gjatë tjetër nuk ka ditë për teatër, asë nuk ka me teatër. A për emrat e institucioneve, po, dhe keni fjallën? Në? E keni fjallën për emërtimet e institucioneve? Po, për institucione, të atër në Shkodër tënë, Migjeni. Po. Që të në Migjeni, atër që Migjeni nuk ka pas për pa ide e të atërit. Po, dhe i Migjeni është një korifej letërsis tonë, apo e artit i kulturës? Nuk ka e... Në të gjithë të atërës e bëtë zbehen emnat e figurëve të mlajët të atërit. E qartë, e qartë. Jo, e figurës Aleksandr Mëshiu, për shamon, qartë të të në regullë. E qartë, e qartë. Po përdej, jo është vërën që, po kjo është një nërë ato budaleqet që ne vazhdojmë me majtë që në skalumen. Nuk heqin do nga ashtë kur gjon e skalumes. Po, unë ju falenderoj që së risilni i shqetësimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi, unë njëftoj të sjellim realitetet tona dhe këndvështrimin qytetar mbi këto realitete. Urdhroni. Është larguar qytetari që binde telefonit, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirë mëngjes. Mëngjes, o bashkim. Mirë mëngjes, urdhroni. Do të qasë qik për të politikën tonë më burë. Ore, po, ore, a janë njerës këto më që i shkojnë në dy asaj fitra aqës edhe sulmojnë në komision. Po të në antarë të ti komisionë më që tullin të fjasin të merën veshtë si njerës, që kërkojnë të më, ore, kush i shtynë të më të flamur në ogën edhe gazbarën, që kërkojnë të më, ore, a e kuptojnë këto që kretarin e partisë, me që e njofin Sarliu dhe kërë, ta partije është gram grada, si familje, si gjitha, për që kërkojnë të gjithë kënë Amerikës, le dalin kënë e të ndërisë. Qartë, qartë. Unë hapitë me kësë të një e mërdu, jo të të më, po, që e kërë 20, është familje në hëtiu, që ka tjetë një e në gërbetë, e në në tërë që kërëtari grubi do tjetë, a i që e kjoj në të komisionit që është a i në Libiji, po që janë këta buda në Ligi, po të e gjithë kumë e kumë e përëndimi, të e gjithë kumë e Amerikës, të e gjithë, këta unë abidhe me këta më burë, e kuptojnë të që, këta nuk e më përtajnë për shtetë për 100 vjetë, dhe në du të bërë rëmurë, po po, këshu me e për shtetë ma, po i kërë e shkati në parlament, vërë, Qartë, qartë, unë ju falenderoj që silni dhe ju me ndimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdhroni. Mirë mëngjes, Baco. Mirë mëngjes. Ki muti që foli tani, ore. Urdhroni, flisni. Flisni, mos dëgjoni vetën televizor. Apo do kaq kish. Kjo plera, o Baco. Jo plera që vletë shpeshore. Tani, mas vërë një epitete njëri tjetërin. Më më keni mendime të kundër ta me njëri tjetërin, për nuk ka pëse t'i thujem njëri tjetërin, apo ja? Po mbidja telefonin këti dhe keni, ore. Ja, ja, tani, vazhdo me epitete, e mira është që të bëjmë replika me qytetari këtu në emisionin tonë. Qytetaria jonë duhet të demonstrohet edhe në mënyrën se si komunikojmë me njëri tjetërin dhe me atë që me ndonë ndryshe nga ne. Urdhroni. Mirë mëngjes, a bashkim. Mirë mëngjes. Turpshme bashkim, një gru e zonjë, një gru e intelektuale, një poete, një depotete shkërqyër, një gru e që janë shembullore, unë jam i majtër, a bashkim. Por amo, dithëm që është një depotete shkërqyër, të shkosh aty, të kapës për fyti, të hevesh ato mjetët e kompjutës që ratë aty. Për fyti ishte si shpreja, apo jo, se deri të mikrofoni shkoj puna. A, dy gjo,
Një turp. Kjo është ajo, ajo urrejtje mave që ka për grabë. Kjo është urrejtje për grabë. Turpi botës. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë me telefonatet e tjera, qytetarët të komentojnë realitetet tona, edhe realitetet politike. Urdroni. Po bëshim. Mirë me njës, urdroni. Dhe që, kam një thirrje për të shërinë, në Amerike e plash. Po, urdroni. I bëj thirrje shkakut, po që shkish marë maka për bardhin edhe për atë nokën. I bëj thirrje shkite për shumë të Amerikës ambasatës amerikane. Urgjensisht marrë masa se po bëhet të largojë Sali Berishën nga veni, nga shtëpia, urgjensisht, nuk e zbaton vetimin gjykatave. E ke parasysh veti. Mbjellin njerëzit që janë atje kot, me porosi, edhe shkon parlament e borë muj. E shko rrif gratë atje për fajqet zgjerë. Nëse po është përcaktuar se kush i merr masat dhe ka një lloj procedure për t'i marrë ato masa. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu dëshirën tuaj, sugjerimet tuaja. Urdroni. Presim telefonatën tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem flisni. Po i pyet për Edi Ramën. Nuk e dua si popull, si pensionist. Po. Se nuk kam menduar për pensionistët. Po. Po këta të PD-sët, ore po, këta janë në 4 ura, janë 3-4 grupe. Një e dyta, vetëm për Sali Berishën është nën grata. Shpër të dojnë në këta që të marrin portën, të marrin qeverinë në dorë. Nuk e di, nuk jam në gjendje të flas më gjatë, po turpi madhësh. Qartë, unë falenderoj dhe juve që sillni dhe ju reagimin tuaj. Urdroni, mirëmëngjes. Vazhdojmë të presim telefonatën të këtij mëngjesi. Urdroni. Mëngjes do të bashkim. Mirëmëngjes. Nuk ka fjalë çat flasim, është skandaloze. Po? Ore, një domë të qarë është për diçka si gazetar i mirë po. Fillë që e me eksperiencë. Si ka mundë si Begeti, kush e soli në Shqipëri dhe kush është fajtor për gjithë që farë ndodhi, 120 milion duhet pagojë Shqiptarët. Dhe si nuk do një fajtë të bitë këtu në Shqipëri, gjithë më këtu fajtor nuk pagojnë, për dëme që i bëjnë komisë. Pra duhet të pagojnë personalistë, fajtorët. Personalistë të pagojnë kush ka fajtor, kush ka edhe firmën, kush e se aprovoj, prandaj këtu po shkatërët kjo komë, se nuk pagojnë fajet e tyre, janë 120 milion dolarë. E qartë. Unë... E dyta, kam një tjetër gjë. Po. Sali Berisha, i lirë neta duhet të venë në Guantamano, ti treqë Amerikani atje. Dhe katërta, e karta, Flamur Noka është një ordiner, një mercenari krimit. Duhet të arrestohet, Flamur Noka, dhe Gazbarni duhet të gjejtë burë, unë jam në kavaja. Gazbarni ka nevojë për burë. Mos të degradojmë bisedën, të flasim normalisht. Le të themi argumentat që kemi këtu në emisionin tonë. Urdroni, mirëmëngjes. Po bashkimi, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Po të manë nga Venecia. Urdroni, flisni. Ore, po, akoma me salim të lereni e basët e të të bjeshi ratën, por beri qa beri, li, keq, meru një me ujnë, meru një me dritatë, meru një me rrugë, lereni, u bëm gjithë politikane, gjithë papërshim politikanë, ore, uje, ka, jam bush ato palate në ato, bolgjere që shkojnë ato, është turbi madhë, po, ku meni, lereni salim e dish, do të shofë zoti, po ka bërë një, do të shofë zoti, po ka përkje të shofë zoti. Ishe kjo është burë me i mirë këtë tjetëri, kjo është më burë butë. Pa epitete, kemi thënë. Unë vazhdoj të këmgullë që të flasim pa epitete, të flasim argumente. Sharjet asje nuk janë argument. Urdroni. Mirëmëngjes. Bashkimi e? Po, jemi drejtë për drejtë me publikun. Në shiko, mora dhe shatë të parafolë si të foli pore, për ato deputetet djenë në parlament, si shkuën a i Flamur Noka, i Gazdan Bardhi, zëpë Shabon me ta i Rahane, zëpë bon edhe si të folë kërkush me të. Nësa
Nune, për shembull, me bon fjallë me nusët, për shembull, sëllë me bon fjallë më më qënë burgë. Pa, pra, pra duhet të shprejt këshilë jetikës, të një. Po mirë këshilë jetikës, po këshilë jetikës të mëzë më shmosën më ato. Ur mërë në familjojnë e shkajtë, si s'ka bukë me hongër e shënë burgë. Mërëso ato si ka miliardat dhe lërre deputetën në parlament. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion për zërin e qytetarëve. Urdhroni, mirëmëngjes. Mëjtë, mirëmëngjes. Përshëndetje. Me të drejtën, aja shprejja e Mustafa Nanos, që lëpësina të tonë Shqipnisë më leo, no? Unë pa më duke se i të shëmë leo, ma shumë se ta na herë si mas telefonatave. E mëjtë që lëpësina këtë porvemë, e mëjtë që lëpësina. Tani me sharje, me fyrja, tham, ja, nuk krimi në drejtimin e durë. Ju lutem. Mustafa Nana që u bo dhe ambasador në zhvita, në ju lutem, mos të shfaq, mos të shajm. Një minutë, një minutë. Mos të mbajmë atë mendësin staliniste që të merim me individin dhe jo me mendimet e ti. Ju lutem. Jam të marrë me shumicën, marrë zotni, jam e individin. Por jo me fyrja, jo me fyrja. Fyrin e bo Mustafa Nana, unë për strita. Qartë, vazhdim të presim telefonatet e tjera. Ju thadhë që ajo shprej është në emisionin tonë, apo jo? Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Pa mundësi i komunikimi me zotin. Urdroni, jemi të fikë televizorin, jemi të fikë pare, me zotin bashkim. Jemi drejt për drejt me publikum, bashkë po flasim, urdroni. Një gjo, të përshtes për emisionin. Faleminderit. E para, edhe ti e ma prefekt, se numrin e ke eksakt ato tjerë, kanalet tjera, i kanë të abonua dhe nuk delë në telefon personi që mërë në telefon. Jo, unë e hapu në drejt për drejt këtu në ekran, këtu kam një buton. Këtu e hapë dhe mjëllë. Një prefekt për ta, avall të bovë zoti. Kemi në një mendni për të thënë për publikun? Për publikun, të shi, jem të thënë një shprehje, që e ka pas një fshatarë të imin të në, edhe e pyrë që një thoshin, po palë, që janë situata, po a i bate, herë nuk shikonte, herë nuk disë, që janë politika, mirë hish, e kishtë e shprehje në mirë hish. Mirë hish. Tani me thënë drejten, situata ashtë e nërlikume, po, por, në njëtim me fjallë të po atë televizorin, ato jenë të po apun të veta, normalisht situata mirë nuk ashtë. Pra, po bëjmë pun të veta dhe në kalën pasdore dhe mëndje në nëjnështë të njo? Absolutisht e partit të tu. Qartë. Unë ju falemderoj, falemderit. Në unë falemderoj edhe kam shumë respekta e hertë në televizor. Falemderit dhe në ndiqë vazhdimisht, sepse këtu përveçme në këtë emision protagonistët e vërtet janë qytetarët që vinë me zërat e tyre dhe sjellin këtu realitetin tonë, mentalitetin e shoqërisë tonë. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Mirë, urdroni. Respekt, vetëm një respekt kishit, respekt për publikun besoj në këtë rast, sepse si që thash, protagonisti i vërtet i emisionit ton është publiku, janë qytetarët. Urdroni. Shfrytëzojmë dhe këto pak minuta që kemi për ditën e sotme, për zërin e qytetarëve. Urdroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi i banuar në Porto Romane. Po, urdroni. Unë njës kam sërë për rëzikun që kemi këtu. Po? Dhe që mërisht për shtetim që nuk po nëje pas në përgjegje për rëzikun që kemi. Pra ju keni është problemi asaj fabrikës që ambalazhon bombërët e gazit, që mbush bombërët e gazit në Mosgaboj. Ne nuk e quajmë... Dhe ju vendjeni të pasigur dhe të shqetsuar, po? E quajmë gërdet që ditë në Shqipëri. Mhm. Ndërko, nuk kanë pasur në ndërhyrje, ju e keni ngritur zërin për këtë qështje në të gjitha institucionet? Të gjitha institucionet, keni ngritur zërin dhe e kanë bilë gojnë. Si ju kanë thënë? Aps, dhe ta shikëjnë, dhe ta shikëjnë, nuk bërë një të farë. Tani nuk thënë për shumë, nuk ju digjojnë, për thënë, do ta shikëjnë dhe nuk e shikëjnë. Bashkim, tani në të bëjnë tjeve ti, që të kini bo që atë dhe në shërum,
Kërështë që ciklishtë për të decidet. Po, dhe atëre kemi sensibilizuar në Teuta Televizion për pesticidet, në Porto Romano dhe pas të ato u lëbizën. Erdi Këshilli Evropës dhe në urej shumë për ta qeni gjalta, kurse ne në thoshim dhe t'i le shiu e sajkoj. Pra thoni të përsëritet përsëria i sensibilizim. Po, unë ju falenderoj që s'jeni shqetësimin tuaj këtu, s'jeni një problem konkret që është shqetëson në komunitetin tuaj. Urdroni. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ulni pak zërin e televizorit që të komunikojmë normalisht. Po, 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 po. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes si hera. Po? Me bashkimi më flasim. Po, bashkë po flasim. Urdroni. O, veshtë me bajin pyrje, ma po këta njerëzit si flasin kështu. A janë pagu, ma thua, si du t'jirë halin si flasin. A ta flasin një njëri si që trafton venin, e bazë shëptor, shite taj tjetëri. Qarë njerëzit që janë ta, ka ba vakit këmë shumë. Po pse bendoni që janë të paguar dhe nuk thonë me nimin e tyre? Ja ta 2-3 si forin kundra asaj femnes atje në komision. A ja, pari se... Për i se ato të raftu venin, Lëzit Basha është 4 gjysër e Shqiptis, për mu. Qartë në këtë mua betë shumë këtë farfejet. Qartë, dhe juve që me që bëtë pyëtje, në janë të pagumë, juve dhe juve që ka paguar njëri, apo jo që falët? Njërëzit, si flasin, kështu për të mësukur me kënë pagumë. Atere, dhe keni, po flasin si me qënë të pagumë, po, sepse edhe ju falët lirëshëm, pa ju paguar kush, apo jo? Jo, unë jam të, si me thonë... Po thoni me nimin të bëjë si që keni, po. Po, unë jam të bëjë një formë kritikës dhe njërëzit njërës me forë realitetin e jo me forë që forë lëjtë e partijës. Kjo është rëndësishmja në këtë fjallën të uaj. Faleminderit. Kemi dhe 2 minutat e fundit për ditën e sotme, për fjallën e qytetarve, për zërin e qytetarve. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Po, jemi drejt për drejt me publikon, flisni. Ore, pa, a i kryeministri është që minen, qërore, për të zbëndore e që, edhe të përzidhe të parakos, a i e di që e ka të fituar. Pra një zidhe e mënshu do t'ishte zidhe të parakos, me thonë jo. Po, parakos, me da, i e di që i ka prap të fituar, a që nuk bën një zidhe, dhe ma të shuet kërë rëmuja që bëhet këtu në këtë vendin tonëre. Ja, t'ja bëgë të pyëtje në qëse do t'i bëmë një intervjis në një ditë, në qëse do t'vi në emisionin tonë. Unë ju falenderoj dhe juve që s'ilë një këtë pyëtje për kryeministin, kemi dhe një minutë ko për një telefonat të fundit të shkurtur, urdroni. Ano, o të shkim. Mirë më njës. Mirë më njës, si je. Mirë, urdroni. Edhe një tjetër kam gëjtë të shqesim këty. Po? Po, ko një i rrugor kanë ndërshu, asë i tabel nuk kanë ndërshu rrugës. Një e para, e dyta. Po, një vrejtë me vëndë, vëzhkim me vëndë, kërë. Edhe ministrit, dhe shi ka thonë që gjobët në ajerë duhet eliminohen. Po. Po, nuk po funksionon, po vazhdojnë gjobët në ajerë. Po, unë ju falenderoj që si një këtë shqetsim dhe këtë nënvizime nga realitetet tona, rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama sjell titujt Ndërtimet e legalizuara, Shpërblimi, Lista me 1178 pronarët që kompensohen, Fondi. Dumani prezenton punën e SPAK, ambasadorët e Bashkimit Evropian i shprehin mbështetjen, sukses kundër korrupsionit. Sherr mes demokratëve, Bardhi dhe Noka përplasen me Açkën. Çfarë ndodhi në komision? Partia Socialiste kërkon përjashtimin e deputetëve. Turp po i shërben Ramës. Replikat në distancë mes Bardhit dhe Bashës. Reagon Nikola dhe ambasadori holandez. Skene papranueshme. Kreu i opozitës greke, gjua shqipe të futet në shkollat tona. Nga Sejdo Harka, Parlamenti Fterës, institucioni 30 vjeçar në fshatin Sarandjot. Ndëshkimi Bemblushit si komplotist është një shkrim nga Lorenz Vangjeli, nga General Piro Ametej, 2024, bota në luft për paqe dhe demokraci, nga Zeno Jahaj, një fund për luftën Rusi-Ukrain, nga Maxi Borici, relacioni sekreti sigurimit,
Mehmeti i Zoti Senveri, raporti agentit që kryqëzoi gazetarin Timo Luto, biseda e përgjuar dhe kujtimet e Gurashit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, krizë opozitare në parlament, në një kaos të paprecedent, dhuna, zhurma, kacafytje dhe akuzat janë shtuar mes deputetëve të Partisë Demokratike. Takime, rithemelimi pjesë e reformës gjedhore, ankohen te OSBE-ja. Nga Lorenz Vangjeli, ndëshkimi i Bemblushit si komplotist. Peticionet në veri, përmirësimi gabimit apo vullneti qytetarve. Balla, thirrja nxënësve, bashkëpunoni me policinë, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, qeverisi refuzojnë borxhet e huaja, merr 115 milion euro tek bankat ruse. Pavdeksia e heronjve të kombit shqiptar. Dje mbar kombit shqiptar duhet përkujtonte me dhimbje vdekjen e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti dhe dytit më parë të nderon të 180-vjetorin e lindjes Ismail Qemalit. Për të dy figurat, shteti nuk u kujtua dhe i kaloi në heshtje. Nga Zekri Palushi, ngrijuni për të shpëtuar demokracin. Nga Vangjel Kici, papunësin dhe varfërin e shkaktuan qeverit. Reforma zgjedhore, deputetët e Partisë Demokratike takojnë kreu në SBE-s në Tiranë. Majoranca nuk lejon përfaqësimin e opozitës së vërtet në komision. Hetim mungesës së shifrave të censusit. Frank Shkreli, kush e do më shumë heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu? Jashtë arreshta i dedikuan Osmani, Begaj, Rama dhe Kurti. Kryebashkiaku i Dimrës fillon tender me fitues të paracaktuar pa garë për 55 zonse të konviktit. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, nga Jetmira Liçka, vjen shkrimi Edukimi në pikjat. Rënia alarmante figurës së mësuesit dhe domosdoshmëria emergjente e krijimit të një fryme në gjithë shoqërinë shqiptare për të rishikuar totalisht qasjen ndaj shkollës. Pse qeveria duhet të rritë më një herë dhe pas një hezitim buxhetin për arsimin. Kush do të drejtojë misionin ton në organizatën e Kombeve të Bashkuara? Suela Janina, ambasadorja me eksperiencë 25 vjeçare. Nga kush kishte frikë Ramiz Alia, është një shkrim nga Bedri Islami. Përgjigje një tipi që fle dhe zgjohet nëpër kanale televizive. Replika: 17 janari Skënderbeu dhe trima pa betejë të ekraneve që kanë kurajën të flasin broshkulla dhe për vetë heroin kombëtar. Gripi, çfarë është parashikuar për javën në vijim dhe si të mbrohemi? Nga Skënder Minxhozi, piskama e doktorit nga Maja e Pallatit. Historia e çuditshme në Rrëshen me Blendi Fevziun pas një vrasjeje. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Frok Çupi, ju tregoj plani që kanë përgatitur amerikanët për Sali Berishën. Dhe pse Foltoria është në panik? Ja deputetët që do futen në listën e zezë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fundi tyre do të jetë pas hekurave. Afera Partizani, ngushtohet laku për Berishën dhe Maltezin. Spak i merr në pyetje në 23 dhe 25 janar. Si do zgjerohet gama e personave të përfshirë? Sali Berisha frymëzon ushtarët për dhunën në komisione. Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka dhunojnë gratë e parlamentit. Komisioni i Reformës Zgjedhore fut në panik linjën anti-amerikane të rithemelimit. Ja kush janë 41 deputetët me mec që kanë zero fjalime në kuvend. Mirlinda Karçane paraqitet në SPAK, thellojnë hetimet për skandalin e grabitjes së të dhënave të shqiptarve. Të gjithë ndërkombëtarët me syt nga SPAK. Altin Dumani raporton para ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Rama tërhiqet dhe pranon krizën në biznesin fason. Qeveria gati paketën e ndihmës për sektorin e manufakturës. Nga Bardyl Berberi, kush merret me politikë, ti verifikohet pasuria dhe të vizitohet tek psikiatri. Nga Dimitër Shtëmbari, në çdo hap vetëm me zërin e ndershëm të kohës. Nga Qamil Gjurezi, varieté 65 vjetorit e estradës së Shkodrës që prezantoi gaze hare dhe optimizëm. Nga Paneli Martiri, për Sali Vicitolin, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, 4 miliard euro grabitje, Berisha, Rama po vjedh portin e Durrësit. Ish kryeministri i mbështetësve, askush nuk do të vijë ta përmbys Ramën për ne. Të marrim në dorë fatet e Shqipërisë. Ta nxjerrim këtë nga kthetrat e medias. Rama përdori mjetet e tij për të zgjësuar opozitën. Presion ndaj zërave kritik, agjencia Birn, debati për bullizmi rikthen ëndrrën e vjetër për censurimin e medias. Intervista, kryetaria prezencës së OSBE-s, reforma zgjedhore të përfshijë të gjithë aktorët.
përplasje në komisionin e medias, Bardhi dhe Nokaj të rejhin mikrofonin Flutura Askës. Nga Irena Beqirej, reaktivizimi këshillit ekonomik kombëtar dhe basi që ndëllum të rojsh apo ta umbisja. Nga Ervis Iliazej, a i lejohet presidenti të bashkëpunoj me rithemelimin e Sali Berishës? Nga Fatos Veliu, dosja Skënder Sallaku, që më ndodhi me 1961-shin me mikun e ngusht Kadria Zbiun, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Vllaznia merr një brazilian, Osmani, luft për dy trofe. Partizani dhe Tirana anojnë djathtas për titullin, Hadroj dhe Haxhiu marrin kraun. Katër teste, Duka, e skuqi me Europianin. Kapitenja Kuqezi, e bujshme, Megidoqi transferohet e Galatasaray. Egnatia gjen mbrojtës, vjen Rama nga Kanadaja. Ylli Shqiptar, Valzim me Ujhrit, Wolvesi ëndëron brojën. Janë basketbol femra, Flamurtari dhe Partizani në finalen e kupës. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin ton për të takuar sërish nesër. Bashkë miropafshim.